Përshëndetje të gjithëve drejt për së drejti në Sot Live në Shqipëri, këtu në ekranin e Report Televizion, do të qëndrojmë deri në orën 14 me kolegët tanë për të përcjellë tek ju zhvillimet më të rëndësishme me lidhje tona të drejtë për drejta në kryeqytet dhe jo vetëm. Së pari ju njohë me disa për informacioneve të cilat kanë mbritur në redaksin. Sot në apelin e posaçëm zhvillohet seanca për ankimimin e ish kryeministrit Sali Berisha, i cili ndodhet në mas sigurie që prej 30 dhjetorit. Kërkesa do të shqyrtohet nga gjyqtarja Ilirana Oldashi, ndërsa dje Berisha u pyet në SPAK për herë të parë. Ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu u paraqit sot në seancën për masakrën e Gërdecit, ku do të pyeten dëshmitarë të tjerë. Në seancën e 10 janarit dëshmoi ish drejtori i ndërmarrjes Meiko Yli Pinari, i dënuar me 15 vjet burgi, i cili ia fatëroi përgjegjësinë forcave të armatosura. Tre të rinj nga Larushku i Krujës u arrestuan me akuzën se shfrytëzonin për prostitucion tre të mitura. Në kërkim është vënë një tjetër person që dyshohet si bashkëpunëtor. Vajzat janë të moshës 15, 16 dhe 17 vjeç dhe ishin larguar nga shtëpia pak muaj më parë. 300 fëmijë çdo ditë kërkojnë ndihmë në urgjencën e pediatrisë QSUT-s me temperaturë, infeksione respiratore, dhimbje barku dhe fyti. Në gjithë vendin janë 15.000 qytetarë të prekur në javë, ndërsa mjekët këshillojnë kujdes me antibiotikët. Një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit ka thënë se Kosova duhet konsultohet me komunitetet që preken nga vendimi 27 dhjetorit, pas të cilit nga një shkurti përjashtohen pagesat me dinar. Departamenti Amerikan i Shtetit kërkon rishikimin e vendimit në fjalë. Ish presidenti Donald Trump fiton zgjedhjet për nominimin presidencial edhe në New Hampshire. Rezultati shënon një hap prapa për ish ambasadorin e OKB Nikki Haley, ndërsa rivali tjetër brenda partisë Ron DeSantis u tërhoq pak ditë më parë. Chelsea i Londrës siguroi finalen e Kupës së Ligës duke mposhtur me golat 6-1 Middlesbrough. Në Spanjë Real Sociedad shkon në gjysmëfinalen e Kupës së Mbretit, ndërsa sonte luhet çelëkfinalja mes Atletico Bilbao dhe Barcelonës.